Përshëndetje miq. Përshëndetje miq. Përshëndetje miq. Mirë se vini në kanalin tim. Për të gjithë ju që nuk më njeni, un jam Lika. Sot do të bëj një vlog dhe do t'ju marrë me vete. E kam bërë një Nescafe. Zakonisht un nuk pi tjera. Ora është 3. Jam zgjuar mëngjes. I kam ushqyer fëmijët, se unë i kam 2 djem, të madhin 5 vjet, i dyti 7 muaj, e martuar, edhe vendosa me e hap kanalin në YouTube. Ka 2 vite që e mendoj, por për asnjë arsye nuk e kam fillu, kështu që mora guxim edhe vendosa me e fillu. E di që shumica kanë me më para gjuku, po nuk është kam interesant. Unë e përboj që ta që po du me bo, pa më interesu, kështë që, ishalla ju pëlqej. Nëse ju pëlqej, subscribe në YouTube dhe follow në Instagram. Ma bu më besoj do dalë se kom më vynë do senë e mi marë, që kom i marë. Besoj që dalë kam artistë të në qytetë. Edhe ju marrë me vete, ku të shkoj, ta shetutje, ku të shkoj anë, juve me vete. Tani do të bëhem gati të dalë, si që tregova më herët, kam për ti marrë disa gjëra. Lidhë i flokët. Qështë të shkojmë kuzhinë. Edhe ja kështu. Sosi. Djathi. Qepa, tuna,
Edhe këtu e kom bo brumin. Kështu që vazhdojmë procedurën. Edhe shtoa procedura e lyme sos. I kom qit i është za më herët. Fräulein. Mjafton. Djath. Frejlini i donë shumë pizzat. Kështu që mami për më ronë pizzat unë. Pizza fish, thot frejlini. Qepë një qitë, vetë sa për arumë, se nuk e hanë. Po, për me kry procedurën, qysh duhet. Qysh të e bojonë. Dikush e bojnë dryshe, kështë që nuk është gabim, qysh do që e bojnë. Oshtë në regull, edhe nëse e bojnë kështë, edhe nëse e bojnë dryshe. Oshtë okej. Okay. Dhe bëhet shumë, shumë, shumë mirë. Qështo? Dhe është okej. Që kjo pra është una ta shpeshtim furë me pjekë edhe ju tregoj se qysh duket ku të pjekët. Qysh të po duket pizza mas ju pjekë, kështu që e prejim, ose jo, po e qisim të pjo të njëherë, edhe tani e prejim. E kopi me qëta qëto e prej edhe qështu shumë mirë po duket në bëft mirë i erdi fundi edhe kësaj video nëse ju ka pëlqy bëjeni subscribe shihemi në video në radhës bye